Ka mirëmëngjes Isli, mirëmëngjes Ori. Mirëmëngjes, mirëmëngjes Isli. Mirëmëngjes Ori, mirëmëngjes gjithëve. Mirë se vini në Wake Up edhe në këtë të enjte, sikur po ikën java dal nga dal. Edhe freskët si u zgjuat ju? Mirë, po më filloi ai stresi i dimrit që do fillojnë temperaturat të bien. Se ke qef dimrin, ë? Po kush e ka qef dimrin? Vetëm nëse jam për ski e kam shumë qef. Kur jam me pushime në dimër. Pa. Vetëm kaq. That's it. Ore, duke pasur parasysh që pjesa më e madhe tani kur zgjohen, bëjnë ca llogari. E tham që djem me garderobën se çfarë do veshin. Është problem fakt. Në fakt problemi është faktën për ne femrat ai momenti kur duhet ta ndrojmë garderobën, të heqim rrobat e verës, të vëmë rrobat e dimrit, fillojnë valixhet, mbushen, zbrazen, është një tmerr i madh. Ku i çuni? Ti zakonisht ke një dollap të madh apo dollap të vogël? Un kam disa dollapër. Dollepër. Me që se po bënim një lojë në fillim. Janë duke u si gjithë ju në shtëpi janë duke u riklasifikuar rrobat. 15 gradë ishte jashtë, por shumë e rëndësishme dëgjojmë tani Tanjën si çdo mëngjes është meteorologja jonë e programit nga Meteo Alb. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Filloi fresku, e prisnim, nuk është se na çudit, po na e the, po kujt ja the? Po ne pranë. Në fakt, Edhe gjithë dëgjuesve. Në fakt e rëndësishme është që njerëzit të informohen paraprakisht, sepse freskut apo nxehtësive kështu drastike nga dita në ditë nuk kemi çfarë i bëjmë. Thjesht i parashikojmë. Edhe ditën e sotme, deri nga ora 4-5 pas dite, territori shqiptar mbetet me vranësira dhe shira të dobët në zona të caktuara. Sigurisht që do të kemi intervale të shpeshta me kthjellime, të cilat në orët e pasdites së vonë dhe në mbrëmje pritet që të jenë në pjesën më të madhe të ulësirës perëndimore, ndërsa zonat malore mbeten me kthjellime dhe vranësira. Me pak fjalë, deri në orën 4-5 pas dite mund të ketë shira në pjesën më të madhe të territorit. Duke afruar orëve të mesnatës dhe gjatë ditës së premte, pritet që moti të rikthjellohet në të gjithë territorin. Përjashtim bën vetëm ekstremi veri lindor, ku do të ketë gjatë paraditës vetëm vranësira të lehta dhe kalimtare. Për sa i përket temperaturave, ju e keni ndier që në mëngjes temperaturat kanë qenë 3 gradë më të ulëta se sa një ditë më parë, ndërkohë edhe në mesditë nuk presim ndonjë ndryshim shumë të dukshëm. Por mbrëmja do të jetë më freskët normalisht. Po, mbrëmja në fakt Orila nga ora 7-8 deri në orën 5-6 të mëngjesit, pra ky interval kohor gjatë natës deri në ora 5 apo 6 të mëngjesit, temperaturat vijojnë të jenë të freskëta, edhe ditën e nesërme, ndërsa mesdita e premte për shkak të prezencës të dukshme të kthjellimeve, thuajse gjatë gjithë ditës do ketë një rritje me 1-2 gradë të temperaturave, por nuk presim ndonjë rritje shumë të madhe. Temperatura maksimale në rang territori ku përfshim edhe Tiranën pritet të shkojë diku ke 25-26 gradë, pasi sot jemi tek 23 gradë. Do doja të theksoj është problematike era sot deri në orët e pasdites në Bregdet edhe në det të hapur, kryesisht nga si thua fundi Adriatikut dhe gjithë deti i Jonit. Era shkon në shpejtësi 50-55 km/h. Përpastaj do të ketë edhe dallgëzim gjatë ditës së sotme, ndërsa e premtja ka një dobësim shumë të ndjeshëm të erës. Nëse riferohemi motit në territorin e Kosovës, edhe Kosova sot pritet të jetë kryesisht me kthjellime dhe me vranësira. Shira të dobët dhe përkohshëm priten në kufirin, do të ketë në kufirin me Malinezi dhe me Shqipërinë, pra zona shumë të veçanta dhe jo gjithë territori i Kosovës. Ndërkohë që edhe Kosova në orët e pasdites dhe mbrëmjes dhe kryesisht gjatë natës dhe ditës së premte do të jetë me mod kryesisht të kthjellët. Temperaturat në Kosovë sikurse edhe në Shqipëri, por në të gjithë juglindjen e Europës kanë pësuar një rënje me 3-4 gradë, duke variuar në ditën e sotme nga 6 gradë Celsius mëngjesi, që është një temperaturë në fakt relativisht e ulët për muajin shtator, dhe maksimumi pritet të shkojë në 21 gradë. Megjithatë nesër edhe në Kosovë kemi 2 deri në 3 gradë rritje, por maksimumi pritet të shkojë 24 apo 25 gradë Celsius. Ora, jemi në gjëra tipike vjeshte Tanja, kështu që arritëm të kuptojmë se nuk kemi çfarë bëjmë, do duhet të çojmë ditët përpara kështu, edhe me llogarinë e temperaturave të ulta në mëngjes apo në mbrëmje. Ditë mirë, faleminderit që na dëgjove më. Faleminderit. Dëgjojmë prapë nesër.
Unë këtë e kam zgjedhur për Islin dhe për Orin, quhet Love on Top. Kjo është Beyoncé dhe jo vetëm për këta dy, por për gjithë ju që doni të dëgjoni me pak zë dhe muzikë të mirë në mëngjes. Love on Top. Kafeja e mëngjesit or, kafeja e mëngjesit me gazeta, nga këto formulat e pangatrueshme të çdo shqiptari. Është si kafe dhe brioshi, tani bëhet kafe dhe gazeta. Po ti Kafe ke jetuar brioche. jashtë shtetit o Të Isli, se lutem. neve këtë brioshin e njohëm vonë. O tek Panorama për shembull. Klasifikohet, jepi. Shkojmë tek Panorama, lexojmë fillimisht librin kryesor, skema aplikimit, vendimi i ri, ndryshojnë dokumentet për pension, qeveria ndryshon rregullat për përfitimin e vërtetimeve të pensionit dhe kartës së shëndetit. Asnjë institucion s'do t'ju kërkojë më këto dokumente. Shkruhet në kryertikullin e gazetës Panorama, e lexoni të plot në faqen 9 në brendësi. Ndërkohë më tej, Rama takim me presidentin Trump në selin e OKB-s, lexoni në faqen 5, fotoja me bashkëshortet, Bushati me kreun e PNUD-it. Ndërkohë deputetët e Partisë Demokratike kundër policisë, Fino, ne fituam, ju bëni gam-gam, në faqen 23. Gangnam Style. Ti je në style, Nice. pa do ndryshonte komplet. Gam-gam sel, tamam. Nëna shkoi të merrte vajzat në shkollë, Dhe diqen ka një që gam me gan ndryshojnë çik për Tak. gërm. Që ti se vë. është edhe fatkeqësisht duhet të them në faqet e para të gazetave edhe lajmi i djegjes së trinjakëve në shtëpi, nëna shkoi të merrte vajzat në shkollë teksa ndodhte ngjarja, tmerrja ndodhur në Durrës, lexoni në faqen 13 më shumë. Ndërkohë, në zhvillimet politike, brokaj në krah Truçit, Partia Demokratike e sulmon si ishte Kadria Zbiu, politik me eshtrat e Prekcalit, flet ish ministri socialist. Gramozi ka qenë ministër 60 ditë si e mbronim nga sulmet e Saliut. Në faqet 14 dhe 15 e Gazeta Panorama. Opinioni i parë, nis shqiptare, shoqëria detyrohet arsim falas cilësor dhe sipas meritës nga Artan Fuga. Opinioni i dytë, nga Selami Xhepa, është zgjidhje arsim i lartë falas si propozon Artan Fuga, dhe opinioni i tretë, nga Ndue Dedaj, një model karriere për gjimnazistët. Dhe ne përfundojmë me të përditshmën e parë, pam kështu Panoramën. Shkojmë tani tek Gazeta Shqiptare, ish pronarët, 300 dosjet që ju mungojnë dokumentet, publikohet lista me emrat në gjithë Shqipërinë që kanë mungesa në aplikim. Agjencia e trajtimit pronave kanë vetëm 2 muaj kohë për të ndrejtur dhe plotësuar gabimet në dosje, mund të futen në planin e kompensimit për këtë vit. E gjeni në faqen 6. Vdesin në tmerr trinjakët 3 vjeçar, flet dëshmitari, dëgjova ulërimat, nëna kishte shkuar bashkë me 2 vajzat e mëdha tek Elma për vizitë, jati punonte, zjarri në Durrës, 20 burra me zjapën derën në faqen 10. Ndërkohë, Dritoroi, pse rrëzoi nga shkallët baban e të qesë së Kuçit, del në treg libri më i ri i gazetarit Ilir Bushi, kur thet e dritoroa gollit, shkrimtari mbeti pa emër 2 javë, kreu i Bektashinjve i tha, ky fëmijë do të jetë drita e Menkulasit në faqen 14 dhe 15. Ndërkohë, ishte përndjekur gjithashtu lista me 9 me emrat se kush përfiton paratë e dykëseve bashkë edhe te Gazeta Shqiptare, sikurse edhe tek Panorama. Ekzekutimi i Renit Motra, shefi i krimeve mori 30.000 euro për vrasjen e djalit tim, vizita në SBA, Bushati me shefin e PNUD-it, angazhim për forcimin e bashkëpunimit. Sa është shtesa, ISSH-ja, 5.851 kërkesa për të marrë statusin e naftëtarit, ja kush e përfiton, dhe peshkatarët e perlave, Hendek mes Invamulës dhe Zanaçelës, në faqen 18 tek Gazeta Shqiptare. Ishin titujt kryesor në faqen e saj të parë. Për të kaluar tani edhe tek shqiptaria.com, nis vetingu para dhe shtëpi për gjyqtarët që kalojnë testin, ky është krimi kryesor. Plani për të mbrojtur drejtësinë e re nga ndërhyrjet, ekipi vëzhguesve të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës zbarkojnë gjatë kësaj jave në Tiranë. E gjeni shkrimin kryesor në faqet 2 dhe 3. Eduard Shalsi, dekreti presidentit për mbetjet ka rënë, ne synojmë pastrimin e Shqipërisë nga plerat. Tymnaja mbi portin e mbetjeve nuk është davaritur, lexoni në faqen 5. Ndërkohë, trafiku i drogës, dosja Viluni në netim 15 persona, mes tyre edhe Plana, i zbardhen emrat e përgjimet, si grupi bënte grumbullimin e drogës, por si u kap rrugës, shihje në internet, shkruhet në faqe 12 dhe 13. Ishte një titull pak i çuditshëm. Ashtu ishte fiks. Okej. E kuptuam. Qartë. Komunizmi, kolektivizim me dhunë, jeta e varfër dhe mungesë lirie, çfarë tha poeti për sistemin komunist gjatë marrjes në pyetje nga hetuesi në Rrëshen. Në Fier, trafik droge me anije, Veliere kapen 1.2 ton drog. Kryeministri Rama takohet me presidentin Donald Trump, kryeministri takim me presidentin SBA-ve në New York gjatë punimeve të asamblesë së OKB-s. Dhe jodhëm një sy kështu bashk, titujve kryesor të gazetës shqiptaria.com, për të vjuar tani edhe me gazetën Shekulli. Siç e din të gjithë. Siç dihet, tek Shekulli banesat
Rritet taksa për familjet që kanë shtëpi në Tiranë e qytete të tjera do ta paguajnë taksën sipas çmimit të tregut, shkruan Shekulli. Shembujt që jep gazeta mbi bazën e sipërfaqeve dhe vlera për metër katror për vilat apo apartamentet e vogla. Zbulohet skandali, një tjetër çështje. Rektori Mynir Koni u shoqërua në polici pa shpjegime. Rektori i Universitetit të Tiranës u ndalua më 11 gusht. Koni i palishëm bllokimi i mjetit tim. Më shumë në faqen 7. Një material nga Koçokokdhima, rilindja e pabes, importi i plerave të ndalet me kushtetut në faqen 5. Çështja e pronave është lista e 300 ish pronarëve që do të rishikojnë vendimet e vitit 1995. Aksioni sekuestruan 1.2 ton kanabis në Fier, shoqërojnë 2 skafist dhe morsa nga e cila duhen çliruar shqiptarët, po në faqen 9 tek e njëjta e përditshme pam kështu Shekullin. Për të vijuar tani edhe me të përditshmen Mapo. Shkojmë aty edhe një vështrim. Zjarri në Banesë u merr jetën 3 fëmijëve të mitur, ngjarje tragjike në familjen Koçi në fshatin Romanat të Durrësit. 3 djem trinjak të moshës 3 vjeçare janë asfiksuar në dhomë ku dyshohet se po luanin me një shkrepse që mund të jetë edhe shkaku i zjarrit. Në momentin e tragjedisë fëmijët ishin vetëm në shtëpi. E zonin faqen 4. Foto e ditës, ndërkohë kryeministri Rama takohet me presidentin amerikan Donald Trump. Operacioni Fier kapet mbi 1 ton drogë në velierën me flamur belg, faqen 4. Në suplementin Mapo ide, arena kombëtare nuk përzidhet për Superkupën e Europës 2019. Reforma në drejtësi, vettingu në duart e ndërkombëtarëve, ja të cilët janë 8 vëzhguesit e procesit. Duke nisur nga kjo javë, mbrin në Tiranë vëzhguesi ndërkombëtar të procesit vettingut. Ata janë 7 europian dhe 1 amerikan, shumica e cilëve kanë shërbyer edhe në Kosovë. Më shumë në faqen 3 tek Mapo. Editoriali i ditës, kush tha që rruga e tretë nuk i ul taksat, nga Vesil Jazaj. Ka disa militantizma të rrezikshëm, njëri është ai ateist dhe u shua dielli i patriotizmit dhe antikomunizmit nga komunistët në SBA, janë 2 materialet e fundit që shohim nga faqja e parë e gazetës Mapo. Pas së cilës ne shkojmë tek tema. Tema është e radhës, shohim shpërthimin ndaj Nikolaj Neranzit, akuza nxiti urrëtitjen i Mariotët dhe Çamët një misi shekullore. Ky është krimi kryesor i kësaj tente, në faqen 3 më shumë. Ja të kishim edhe në ekran. Topalli në sulm, Basha ktheu PD në pront familjes dhe Kunatit, kreu i PD si Merberishës, qytetarin digjital. Mbetjet bashkojnë PD-n dhe LSI-n, të shpreh populli të riqe dhe socialisti Shalci, referendumin e firmosi i pari. Marrin fund vuajtjet e qytetarëve për dokumentet, qeveria elektronike, certifikatat, vërtetimet për pension dhe shëndetin, faqet 6 dhe 7. Me robazë shkruan opozitarët si punë kërkuesi tek partizani pa njohur, Ardit Rada, tërheqja e Ramës fituesi dhe humbësit e vërtet, dhe nga Gjon Ndreja Kostot e burokrasisë në eksperiencën time. Dhe me këtë përfundojmë pasqyrën tek faqja e parë e gazetës Tema. Ndërkohë vëmendjen e çojmë tani tek koha jon. Koha jon shkruan Kokdhima gati për luftë me gërma të mëdha, taktika e re e Partisë Socialiste për importin e plerave gati për luftë. Rishikim formal i disa neneve dhe votim në kuvend, PD-ja dhe LSI-ja bëjnë bashk referendum. Lideri i zgjidhjes deklaron se do të bëjnë protesta rrethim të dhunshëm të kryeministrisë, parlamentit dhe sulme fizike ndaj deputetëve që votojnë pro. E pas kanë marrë seriozisht. Tamam që ka luftë pastaj. Ky titulli këtu në ekran, Kokdhima gati për luftë është. Po të mendosh që pastaj kërcënimi deri tek sulme fizike ndaj deputetëve që votojnë pro. Aman vetëm larg piramidës. Do të thosh pro. Presidenti SBA-ve Trump foto me kryeministin Rama, që është edhe fotoja e ditës sepse qarkullon në çdo faqe të parë të së përditshmeve. Qendrimi i Petrit Vasili, Rama dështoi me ligjin e mbetjeve, tani të flasin shqiptarët. Për aplikimin online, ministri Aman Astirliu marrin fund radhët për vërtetim pensioni dhe për kartën e shëndetit, dhe ministri i mjedisit dhe turizmit Blendi Klosi nis operacionit pastrojmë Shqipërinë që dua, në faqen 12 tek gazeta Koha Jon mes të tjerash. Tani jeni gati për zhvillime sportive, për ti edhe një sy tani e gazetës Panorama Sport. Ademi vulos shitjen, vllaznia me disa aksioner, presit kemi shumë ortak, por nuk ka siguri për emrat. Kryebashkakja flet për procesin e privatizimit, në dhjetor hapet Ankandi. Agustinelli jepi një kohë Julianos, Skënderbeu Partizani do të mbyllet barazim, intervistën e tij gjeni në faqen 2. Tek flamurtari Duro urdhër ekipit tregoni sa vleni me Teutën. Në stadiumi Superkupa në Turqi, Shqipëria humb duelin, në faqen 13 tek gazeta Panorama Sport. Ndërkohë do të shohim dhe titujt e së përditshmes fundit, që është Sport Express. Aty lexojmë Seferi mesazh Skënderbeut, Young Boys nuk luan për barazim. Talenti i Shqipërisë U21 flet për aventurën zvicerane dhe për dëmtimet që ja kanë ngadalësuar karrierën, ndërsa pranon se ka spionuar Skënderbeun tek klubi i tij. Gjyqi pafund, Plaku fiton betejën polakët do ta paguajnë. Intervista Heba i Vion shënoi Slovenia zgjedhja e dur dhe Beti si trondit
Realin, -7 pik nga Kreu që në shtator. Këto ishin zhvillimet sportive që pam dhe ne përfundojmë këtu me pasurinë e shtypjes si çdo mëngjes në këtë hapësirë ju dham titullit kryesor në faqet e parë të gazetave. Tani do dëgjojmë një këngë. Ja, tani do dëgjojmë një këngë, tani Po ti që se vetë mendjen për lekë, Ori, nuk t'intereson fare bursa, le të bëj çfarë të doj. Jam këtu, ja. Është si ato që dalin dritarët, plasa, s'po kalon njeri. Ngela. Kursi i këmbimit valutor, po aq si pjesë e ritualit përditshëm orë, pra ka gazet, ka bursë, ka gazet, ka bursë, ka gazet, ka bursë. 120.1 është dollari, ndërsa euro ndrohet me 134.1. Ju kujtojmë që moneda europiane ishte në kuotën e 133 lekëve, ka filluar një rritje tani e euros, e cila në fakt 134 ne nuk e kemi kapur gati këtë periudhë të një viti më parë. 134.1 ndrohet në tregun e lirë valutore, ndërsa franga zvicerjane këmbet me 116.2, paundi britanik këmbet me 151.5 lekë. Po ashtu në ekran keni edhe tabelat e tjera, të cilat ju tregojnë se si është kursi i këmbimit valutor edhe për monedat e tjera, ndërsa në tregjet ndërkombëtare, përballja midis dollarit dhe euros është në këto nivele, nuk ka lëvizur nga dje dhe pardje. $1 ndrohet me 0.84 eurocent dhe 1 euro ndrohet me 1.18 dollar. Tani këngë. Kjo është kënga më e bukur që kishte dëgjuar. Tani është ai momenti im. Tani këngë. Tani kemi John Legend dhe jo pashkas. Jo pashkak. Sepse dje anoncuan publikisht se në fakt 2 biletat koncertit të John Legend për datën 30 të këtij fundmuaji, 30 shtator në Berlin, i japim ne në programin Wake Up. Janë 2 bileta të cilat ju çojnë direkt në koncert, kështu që bëni pjesë e lojës nesër për të fituar këto 2 bileta, dhe është një game show i cili do të mbahet për herë të parë në radio dhe kështu bëjmë një traditë të lërave në Wake Up. Dhe tani pak atmosferë nga ajo çfarë mund të përjetoni live, John Legend me All of Me. Kjo është e bukur fare.